Kur është bërë ky studimi që thoshte kaq i duhet kaq i duhet radhimës, kaq trajgjasit, a është parashikuar edhe për këto hotelet e reja në proces? Ata për zonën tonë nuk kanë parashikuar asnjë gjë. Kanë thënë 7 litra në sekond për trajgjasin. Do me thënë i thonë 140 radhima, 7 trajgjasi. Nuk e po edhe 250 ata atje për tej. 7 unë që e kam këtu, 250 gja budgeti e qajnë ata a i Sandri që na lëshon ata televizorin ashtu. Dhe thirrja e fundit është që policia e shtetit, dhe pse nuk ka kryuar ndonjë problem shumë të madh, të lëshoj rrugët këtu se këtu ka bakti, ka njerëz që duan shkojnë në shkollë, duhet dalin, mos vinë natën të rrethoj fshatin natën. Se natën erdhën? Po natën. Të rrinë çik më mirë, nuk është se ata na rran, nuk na kanë rrau, nuk na bër. Po erdhën si mercenar, të vinë më të kulturuar, Unë ju falenderoj. Faleminderit juve.